seancën parlamentare që vazhdon. Asnjë fjalë se cilat janë agjencitë doganore që e kanë përpunuar, asnjë fjalë se ku janë shkarkuar. Kjo është ndihma detare që jep Shqipëria, duke u dhënë kontrabandistëve, trafikantëve akses. Ashtu siç e shikoni në lajme që trafiku i drogës këtë vit në verë janë kapur disa gomone, po gjatë gjithë kohës shqetësimi madh në Itali për trafikun që bëhet me çfarëdo lloj forme, kryesisht nëpërmjet detit, duke pasur Shqipërinë vend burimi kryesor për kanabisin dhe tranzit për gjithë drogat e tjera. Kjo është ndihma detare që jep Shqipëria deri më sot. Këto për prodhimin e ardhave me pagesa simbolike, shumë mirë që ndodhin. Po përveç kësaj, përveç detave, përveç humbjes kontrollit në territor, Shqipëria ka humbur një betejë apo një luftë, duhet thënë, të fortë këto ditë. Pak flet qeveria, ende ky parlament nuk ka informacion për një agresion që është bërë nga një vend armik sipas qeverisë për agresionin kibernetik. Nuk ka informacion parlamenti, nuk ka ende asnjë informacion Komisioni Sigurisë, pavarësisht se e kemi kërkuar shpesh. Dhe jo se nuk ka informacion, sepse informacionin e kemi tani më edhe nga burime prestigjoze, si që janë institucionet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sot FBI-a, kemi pasur nga Microsofti një dokumentim të mëparshëm. Në Shqipëri ka ndodhur një gjëre shumë rëndë, nuk kalohet dot me propagandë. Sulm i vendeve armike ndodh ndaj cili do vendi tjetër që është partner dhe aliat. Se tha dikush një koleg tu pak më përpara për turp, se e kemi dëgjuar shpesh këtë. Tha që ne tha sulmohemi dhe i kemi këto kosto se jemi partner me Shtetet e Bashkuara. Jo, më jo. Shqipëria e ka fat që është partner me Shtetet e Bashkuara, ne kemi rënë se jemi të dobët se ka korrupsion shteti dhe qeveria. Sepse qeveria miliona euro nuk i ka përdorur për sigurinë kibernetike, po i ka përdorur ose për lobim, ose i ka përdorur për t'ia dhënë tre kompanive këtu. Dhe ky është problemi. Dhe lexoni sot, po ju lexoj vetëm një pjesë, se si ka dështuar gjithë sistemi dhe rekomandimet e FBI-s, të cilat në fakt janë të gjitha ato që ka dështuar shteti shqiptar, dhe që prokuroria duhet të nisë tipet më njëshme për të gjetur përgjegjësit. Ka gjetur rall të dobët, 14 muaj ka qëndruar në sistem, hakeri që ka hyrë nga Irani apo nga cili do tjetër mund të kishte hyrë. Mos harrojmë dhe një element tjetër që hakerimi ka nisur në maj, një muaj pas zgjedhjeve. Pasi qeveria ja ka lehtësuar me të gjithë dhënat e personale të qytetarëve që kanë dalë në publik, që të gjitha, sepse janë përdorur për patronazhimin duke vendosur gjithë institucionet shtetërore në shërbim të zyrave elektorale të Partisë Socialiste. Tani, një thot, antivirusi nuk ka funksionuar si duhet dhe nuk ka qenë i përditësuar. Hakerat e kanë çaktivizuar për muaj tërë, kjo gjë nuk i ka rënë sy askujt. Si ka mundësi për 14 muaj nuk i ka rënë sy dikujt? A ka bashkëpunëtor, lind pyetja? E normalshme se kur jemi në luftë dhe qeveria del me të madhe që jemi në luftë. Po këtu ka ndonjë përgjegjës apo jo? Se dakord jemi ne, kemi thënë edhe orë çfarë duhet japi opozita. Vi ajdeni na informoni nëse duhet mbështetje. Për ai sa mund të kemi, ne t'ju ndihmojmë. Nuk janë përditësuar sistemet e operimit dhe aplikacionet sipas rekomandimeve të kompanive. Pra kompanitë kanë rekomanduar që të ketë përditësim, qeveria nuk i bën. Cila është arsyeja? Ka ndonjë përgjigje sot apo nuk ka? Monitorimi i transferimit sasive të mëdha të dhënave nga sistemet, sidomos atyre me ndërfaqe publike, serveri e-mailit. Pra duken këto prej muaj sot. Nuk ja u themi ne. Nuk po e thon vetëm ekspertët kudo, po e thot edhe FBI-a, po jep rekomandime, janë publike sot. Ka ndonjë përgjigje qeveria apo prap nuk ka? Nuk është shqetësim ky. Merremi me dokumentimin e artave. Duhet të aktivizuar porto dhe protokollet e rrjetit pa përdorur ose të panevojshme. Pra nuk është bërë as kjo. Nuk janë çaktivizuar ose heq shërbimet dhe pajiset e rrjetit pa përdorura. Nuk janë miratuar parimet dhe arkitektura e besimit zero, duke përfshirë rrjetet dhe funksionet e mikrosegmentimit për të kufizuar ose bllokuar lëvizjet anësore. Dhe pika të tjera të pafundme. Çfarë reagimi ka bërë qeveria mbas tyre? Ka dalë Edi Rama në korrik dhe ka thënë kemi qenë në sulm po e kemi zbrapsur. Është marrë me media kombëtare, e cila tani më është konfirmuar. Edhe njërë tjetër Rama ka prodhuar një fake news. Ka dalë para se tikte
jashtë në 17 shtator në Mosgaboj dhe ka thënë po ashtu që nuk kemi asgjë të dhënë sensitive që ka dal apo që shqetëson shtetin. Po kur nuk kemi asgjë të dhënë sensitive, si reagon prokuroria në mënyrë të menjëhershme duke thënë që ndaloni publikimin? Pra do të thotë që këto janë të vërteta apo jo? Pra do të thotë që kryeministri dhe njëherë tjetër përgjinjështrohet. Lere më që është e përgjinjështruar nga dokumente të klasifikuara të cilat kanë dalë në publik, ekzistojnë sot Telegram dhe mundi marrë cili do, ekzistojnë edhe në publik po njësoj. Dhe çfarë tha qeveria në komision, u përpoq që ta kalonte sigurisht e përgjegjësi personale, se do për luftë të brendshme dhe këtë. A thua se ka dështu, po kush është personi pra nëse është përgjegjësi personale? Se këta po kërkojmë përgjegjësit, ku kanë shkuar parat? 195 milion euro. Ka sot përgjigje apo nuk ka? Si e zgjidh qeveria nëse del edhe sistemi të dhënave të kartotekës digitale të policisë shtetit ku dalin gjithë bashkëpunëtorët dhe të gjithë kriminalët? Si e zgjidh qeveria këtë çështje pasaj? Do ju thot mediave që mos e publikoni. Pra kjo është një nga ngjarjet më të rënda që ka ndodhur dhe nuk mund të kaloj kështu. Dhe nuk mund të kaloj edhe kjo pa përgjegjës duke thënë se çka ka ndodhur në vitet 20. Te toj prokuroria me ato që ka ndodhur vitet 20. Ju keni 10 vite në pushtet. S'po shkon njëri në dyert e prokurorisë. Hajde po hetojmë ne çka ka ndodhur vitet 20. Ne jemi votuar për të mbajtur përgjegjës qeverinë edhe ata që paguar me taksat e publikut sot. Drejtësia të bëj punën e saj pa ndryrë kryeministri, pa i dhënë urdhra nga Kongresi i Partisë Socialiste duke thënë që ne të heqim mbështetjen. Kthehemi duke thënë, edhe kemi dhënë mbështetjen me vot, përveç se me fjalë gjatë gjithkohës dhe e kemi inkurajuar dhe kemi shkuar, duke i dhënë besim, duke çuar kallëzime penale. Po nëse nuk ka efikasitet dhe nuk ka hetime të shpejta, pa diskutim që cënohet besimi i publikut. Dhe ne jemi këtu për t'ia thënë. Dhe nëse duhet mbështetja edhe për t'i mbështetur përsëri. Por jo duke kaluar çdo gjë që ndodh në këtë vend, duke i dhënë elementët e një të shkuarë që pa diskutim cili do që ka kryer vepra penale në këtë vend, përballet vetë, por jo me retorik politike. Tani shumë shkurt, do ju them, më bëri përshtypje në një debat dhe po e them dje. Si është funksion, si sot Partia Socialiste dhe qeveria po përpiqet që ta menaxhojë dhe ku i çon paratë? Janë ngritur pedagogët, studentët që nuk paguajnë shtresat nevojë, që nuk marrin paratë që ju takojnë dhe që dalin nga taksa paguset shqiptarë. Shpimet e arritur pothuajse 30% mesatarisht. Ndërkohë që ju keni propozuar për t'u dhënë të gjitha shtresave 10% rritje po e marrë në çdo nivel. Pra, sot shqiptarët janë 20% më të varfër me ato që kishin. As nuk i keni indeksuar dot. Dhe paratë që mbledh shteti më shumë, thuajse 400 milion euro, i çon te kompanitë private, keni kaluar këtu me akt normativ, me ligj. Kompanitë private, dy prej kompanive oligarke, pash, dje, që marrin tendera publike, njëra kishte deklaruar 17 milion euro fitim, tjetra 20 e kusur milion euro fitim, njëra quaj Gjoka, tjetra quaj Alpstar, ka marrë para nga ju, nga taksat, nga qeveria. Pra ata që janë të pasur, ju jepni lek. Ata që janë të varfër, ju merrni shpirtin. Ata që janë pamundur, i lini akoma më keq aty, në mbietes, për t'ikur. Pra kjo është qeveria sot. Dhe pavarësisht se bën zhurm, pse nuk dalin prap? Kan dalë vetëm në dy këto ndërtime pa leje. Tha kryeministri për një qendër Tiranës. Pse nuk po dalin me ministrat e këto ndërtime të palishme që i legalizonin? Paktën ti shohim kush janë që ti denoncojmë ne me emra. Cilët janë këto kompani, të cilët vazhdojnë ndërtojnë, dolën dy gjithsej, në dy pallate dolën ministrat e kanë ndërprerë tani. Sepse logjika dhe gjithë ndërtimi i politikave të saj qeverie është të ndajnë parat me njëri tjetrin dhe të godasin të varfrit, pamundrit dhe shtresën e mesme që ti largojnë nga ky vend. Faleminderit. Fjala për zëvendës kryeministren zonjën Balluku.